Leonard Bombajt kemi gjetur në Tiranë këtë ditë të fundit të gushtit, të nxehta. Nuk e di se si ka qenë vera për ty, kur je rikthyer në Tiranë, çka ke bërë me pushimet. Është një kohë që nuk të kemi parë shumë prezant edhe në mediat sociale, edhe në televizion. Si kanë qenë këto kohë për ty? Tani për sa i përket ditëve të verës, kjo ishte ajo që më ngeli në mendje më shumë, si ke kaluar verën. Arsyeja që përgjigjem është se sa doja të zgjatesh edhe verë. Vera është gjithmonë një udhëtim, rrugëtim, jo vetëm mendor, psikologjik, artistik, por edhe fizik. Kështu që unë shpesh familjen time e rrëmbej dhe shëtisim në përvende të ndryshme. Kemi një fat të jashtëzakonshëm si shqiptar, që këtë vit e kam nxjerrë si konkluzion. Interesantja është që ne jemi në një shtet i cili ka një breg të gjatë, ka edhe malet i ka shumë afër dhe mund të zbresësh çdo ditë, mjafton të kesh një makinë dhe mund të shkosh ku të duash, mund të kthesh po prap në shtëpi, po prap kur të duash. Kështu që kjo mua më ka shijuar këtë vit në mënyrë fantastike. Unë përveç se kam bërë edhe plazh, kam bërë edhe udhime me familjen, ka dhe shumë momente në ndalime sociale që vërtet ja ka vletur dhe në rrjetin tim social gjithmonë i kam folur. Qoftë kam takuar dëshmorë të harruar, të cilët e kanë merituar shumë, qoftë kam takuar dëshmorë të cilët, jo dëshmorë, por ami që tash dëshmorë, se në jetën e tyre personale janë dëshmorë, por faktikisht janë heronjë të panjohur, të cilët bëjnë sakrifica të frikshme, edhe ne nuk jemi në dieni. Sa i përket familjes, je baba i një vajze dhe një djali në Moskabër? Po, jam baba i një vajze, do më dhe në djali në kam 20 vjeç, i cili sa po ka filluar të demonstruje autoritetin dhe pavarësin bineve. A e vjen me pushime me ju a i, apo? Ky është viti i dytë a tretë që përpiqet të shmanget, po kur shikon interesin financiar, op, na bashkohet me lezet. Kurse vajza është akoma me neve, është 14 vjeç që bëm tani, është një sportiste, voleboliste, por na bashkohet. E bukur është se më urdhëron shpesh edhe në det. Domethënë dhe ku luajm voleboll me të, nëse topi laget dhe qullet në ujë, faji është i imi. Kështu. Si jeti si baba, sa i përket edhe djalit edhe vajzë? Djali ka ardhur parë në jetë, e kishe dëshirën si çdo mashkull shqiptar që është bërë tani si lloj tabuje që kërkojnë gjithmonë djal, si ka qenë ardha në jetë vajzës, ndryshimi yt nga një njeri, një djalë rebel, një djalë i pavarur tek një djalë i mbledhur me fëmijët, ato zgjimet natën, si e kujton këtë? Tani, sa i përket fëmijëve, unë jam i kënaqur dhe rradha se si erdhi. E çuditshme është që neve kishim bërë emër vajze në çift, por faktikisht erdhi djali. Që ne jemi si baba me ta, me thënë të drejtën, nuk është se ushtroj në një status autoritar, më tepër autoritetin e ushtroj në mendimin që shpreh, por gjithmonë ja u lë edhe atyre të lirë të, si thosh, të bashkëvendosin për ndonjë ide ose për ndonjë gjë. Sa i përket pasaj ndryshimit të jetës time nga dikur me nardin sot baba, me thënë të drejtën ka qenë pjesë e dhimbshme e viteve 90, kur unë po vendosja që do bëhesha del nga dal prind dhe pasaj do kisha fëmijët e mi. Por më pas shikoj që është pjesë e jetës dhe më duket sikur them kjo është ajo pjesa më e rëndësishme ku motivohet njeriu. Nuk e di, të qenurit prind, unë mendoj që ke një profesion që unë konsideroj po aq, po në mos shumë më të rëndësishëm se profesionet që kam. Kështu që në një mënyrë ajo është një motivim shumë fantastik për ta bërë jetën edhe më të bukur, me të mirat, me të papriturat. Vetëm se përqasja ime me jetën është e tillë. E marr me sportivitet. Kemi këtë gjë, se kemi këtë gjë. E kishim këtë gjë, se kemi më. Unë gjithmonë ja u them të tërëve, prit të papriturën, edhe kur je keq do të vi mirë, edhe kur je mirë, ki kujdes. Kështë dyta ishte para lajmëruese. Po jo, po jo, është në basë asaj, pasaj do kishë po pritëm se do të vi prap një e mirë. Kështë që asnjëherë mos kujto se gjërat janë në favorin tëndë. Ose asnjëherë mos kujto se bota të ka arruar. Universi është kaq i madh, mjafton të lëvizësh, të bësh aksion, do të kapësh, do të rrëmbesh atë që ti meriton. Rëndësishme është mos të ndalojë. Ndërko, Leonard, je rritur një familje të shëndechme në Kuqovë, apo jo, dhe pse shumica të tonë vlonjati, ti e ndjen veten beratas në të pikë.
E vërteta është që unë kam lindur, jam djali një oficeri i Vlonjat, i cili u punësua në Kuçov, në fushën aviacionit, dhe atje më lindi dhe atje unë u bëra 7 vjeç, pra në Kuçov. Dhe sigurisht që kam kujtesën time, edhe unë në Kuçov, por e bukur ka qenë udhimi që bëra me prindit mas 50 vjetësh sa ata erdhën, si të gjithë që vrapojnë të rrëmbejnë, të kapin jetën, të sigurojnë statusin e tyre social, intelektual dhe ngulën në Tiranë dhe nuk lëviznin kur. Dhe unë i thash, ore, do të shkojmë në herë në Kuçov. Kështu që me makinë bërë një udhtim me mamë, me babë, por nuk kishe gjë më fantastike. Kur ti udhëton në të kaluarën, aty zbulon dhe gjëra që ti nuk i ke ditur për veten tënde. Ndërpres vetëm pak, pas 50 vitesh, rikthehet në Kuçov. Dhe prindrit për 50 vite jetonin në Tiranë dhe nuk janë asnjë ditë në Kuçov? Asnjë ditë nuk ishin shkuar në Kuçov, vetëm kujtonin njerëzit. Dhe një herë bëra unë një udhëtim timin, se thash pra, janë mundësira që na japin makinat, që lëvizin, shpejt dhe atyre i dërgova video, e thash shikoj jam këtu, kemi qenë këtu, apo kemi qenë aty, pasaj një ditë thash po i marrë me vete këta. Ndërkohë rrugët janë bërë dhe shkurtuar shumë, dikur të shkoje në tila distanca, në destinacionet të tila duhet mendoje ditën të tërë, ose dhe dorën që të rije, ose si njëri statuishun mes rrugës që do vi një makinë të më ndaloj, apo gratë shkreta që dikur do t'hibni një mënyrë të ti që t'i kap të burrit t'hibte në për karoceria. Kështu që tani ka ndryshuar kohë dhe i kisha shumë kollaj dhe i mora prindit të dy dhe në Kuçov, kur vajta, në pash gjyra të cuditshme. Për shembull gjyra që mora vesh ishte nuk ma e më të mirë orën kur kisha lindur, sa kisha peshuar. Mënyra rruga që kishte bërë mamaja ime dhe bukra ishte që ajo që duhet të rikujtohet në këtë intervistë ishte kur mamaja aty artikuloi në ardi, tha, kam ecur, tha, vreshtave natën, tha, për të shkuar deri në maternitet. Dhe faktikisht materniteti Kuçovës ishte është si një kodër, tha shumë maternitet, pas e tashit sekond, tha shumë, po nga keni i rënë, vreshtave, tha, këte i kanë qenë vreshtat. Ashtu i thash, okej, mami, tha shumë, po, tha shumë, babi, tha shumë nuk të sigurojnë e një këshu, kishim, tha, vetëm një makin ishte, tha, në Kuçov atere, po ishte e prishur dhe jo atë ditë, tha. Kështu që ne kemi ecur në këmbë. Kishte gjëra interesante, pas e vajta pas krevatin, ku mami, do të në kështë qëndruar një natë para lindjes, aty pasaj edhe improvizuam që unë dola nga materniteti tashmë në këtë moshë, bashkë me mame, me babë, edhe pasaj ju drejtove dhe babajt një intervist e improvizuar, dhe shë, që i kësi kësa i tjetere, morë, se gjithë socialë. Edhe ja këpulli direkt, byrek me gjizë, ta. A, ishte fantastika, ajo, byrek me gjizë. Provuat byrekët sërish? Jo, atë ditë jo, nuk provova, po vinin njerëz që dal nga dal po afroheshin dhe na plotësonin segmentin e jetës së pambajtur mend nga ne. Unë jam ky që kemi bërë këtë dhe filloi dal nga dal u krijoi komunitet. Kjo është gjë fantastike, tu thosh në kujtesën tënde, në kujtesën e familjes tënde. Fakt unë kam parë videon edhe një moment shumë delikat ishte në momentin që prindrit pyesnin për fshinjët. Dhe ata nuk jetonin më. Po, jo vetëm ajo, por duke bërë udhime të tilla duhet të thuash sa privilegji madh është kur ti ke shansin të udhëtosh në të kaluarën tënde me të tashmen tënde. Dhe kur shikon që ky nuk është se ka ndruar jetë, ai nuk është se ka ndruar jetë, por në një moment kur dëgjova, këta nuk janë të tërë, se të tërë ka ndruar jetë, thash wow. Kështu që është prandaj po them është në këto udhëtime ti siguron edhe një si thuash, dihatje, kënaqësie për frymën që po marrë, që kam privilegjin që jetoj. Që ishë fantastike, duhet ta shijojmë. E vërtet. Ndërkohë se në Kuçov ke qëndruar deri në moshën 7 vjeçare. Pra bëra klasë. Po, mban mend gjëra nga fëmijëria që ndoshta mund të jetë fiksuar, të shrënjosur, kujtime të bukura. Sa do i vogël, po ndonjëherë të fiksohet diçka. Shumë e çuditshme është, por kur shkova në moshën që kam, që jam tani, aty filluan të më lindin sa gjëra. Thashë, oh, mami, këtë e kam imaginat, apo ka ndodhur kjo gjë? Po, ka ndodhur. Për shembull, kur vajtëm ke pallati që kishim jetuar, që kishe qenë pallat i oficerave të aviacionit, gjë e parë që më kujtuaj, thashë, unë mbaj mend që këtu ke pallati, kam ardhur përdall, thashë, unë ti më gjymoje, i thoshta mamit, po, thashë, s'doje të shkoje në kopësht. Për shembull, këto janë gjëra që unë nuk ishte se i mbaja mend, po i kujtova kur zbrita aty. Të tjera pas e mbaj mend ditën e parë të shkollës, mbaj mend fotografinë e parë në shkollë si nxënës i dalluar, mbaj mend situata të tilla që i kam pasur në atë kohë.
Pastaj u shpërngullu drejt Tiranës dhe e gjithë adoleshenca jote ishte si një djalë krye qyteti. Pastaj si e kujton, si ka qenë Nardi si adoleshent, rebel i dëgjueshëm? Me thënë të drejtën, Romina, unë nuk mendoj se ishte statusi i krye qytetasit që mua më çonte përpara. Kam përshtypje njeriu i ka me vete ato depozitat e energjisë të dëshirave. Unë di të them që një talent që e kam pasur qysh në fëmijëri dhe besoj akoma më furnizon, por di ta çoj atje ku duhet, është kureshtja e pamëshirshme. Pra unë kam qenë një fëmijë kureshtar dhe kjo shoqërohej edhe me energji e cila demonstrohej. Çfarë është kjo? Po kjo pse është këtu? Po kjo pse shkon këtu? Dhe kjo gjë më ka çuar drejt kësaj gjëje. Dhe Tirana duke qenë shumë e madhe, Tirana duke qenë me mundësira, me zhvillime të papritura të përditshme, sigurisht edhe unë kam bërë atë që kam bërë çdo njeri dhe ashtu u gjendë pasaj në dyert e një vjershe në moshën 9 vjeça, 10 vjeç që ja bëra mësueses, pastaj sherr me mësuesen, pastaj teatri dhe dal nga dal këtë teatri po ja vlen të them që kur pashi shumë veta më shikonin dhe duart rrokisin sa mirë që nga të jesh në qendër të vëmendjes. Këto janë ato gjërat e vogla që fiton një fëmijë. Po që ajo pastaj ka kosto të tjera që do të investosh, të studiosh, pastaj të mësosh artin e komunikimit dhe sa historira. Ka ndodhur ndonjëherë të refuzosh në ato hapat e para të karrierës, të marrësh një jo, të fitosh një vend të dytë? Shumë pyetje interesante dhe do guxoj të jap një përgjigje të tillë. Në moshën fëmijërore çuditërisht un kam pasur jo refuzime, por kam pasur si thua motivime shumë të mëdha. Ti je shumë i mirë për këtë. Ti këtë e bën shumë mirë. Kryesisht po thosh më ky reciton shumë bukur, ky shkruan shumë bukur. Refuzimet pasaj ka ndodhur kur ti dal nga dalë rritesh dhe shikon që ke përballë rival, ke njerëz bashkulltar, fillon tjetër art pasaj aty. Arti, si thua, i konformizmit, i këmbulljes dhe absolutisht janë përballur me refuzime pasaj kur i kam hyrë profesionit. Refuzime që më beson, të ja përgjigje pyetjes tënde, do thosha të mos kisha qenë kokfort, shumë gjëra të bukura nuk do t'i kisha bërë dot. Përfshirë këtu edhe Kripjalcat, si ka qenë ajo periudha? Ishte një gjë e re për Shqipërinë, një musical, përshive shumë fmi, u dhe një emër ndrës të tyre ndoshta, si ka qënë ajo përkë? Mendoj që takimi me Krip Mjalzat vjen po prapë si rezultati kësaj, arti, jo arti, po instikti i kureshtjes. Në Kanada, dëgjova rastësisht fëmijët që studionin aktrim, fëmijët 6 vjeç tash, qa bëkan këta 6 vjeç që unë dhe shuna e kam bërë 18. Dhe pasaj u futa në për programe, kur pash që kishte programe që egzistonin prej 20 vjetësh, nërko kur unë e mora vesh, kishtë 20 vjetë që egzistonin, në mos 50 vjetë që është në Hollywood. Aty pasaj, në këtë kur e ishtën time, fillova të shikoja, thosha, po, kjo pasohet edhe me atë instiktin tjetër të kontributit. Thosh, mi, po si kur shqiptarve këtë gjëtja u japësh fëmijëve shqiptarë. Dhe unë aty kryova vetë një program, pra ka qenë një rrugëtim i kureshtjes që më çoi drejt programeve, pas e zbritën në Shqipëri dhe gjeta prindër të etur për fëmijët e tyre. Kurse mendova që nga prindrit do kishte ndeshur një lloj skepticizmi, duke qenë se ndoshta nuk kishin informacionin e dur, po pas ka ndodhur kundërta. Pse mendon që ka ndodhur kjo? Kam përshtypje ka qenë edhe lëvizja demografike e Tiranës. Do më thënë, po të marrin përqindjen e prindëve që u bashkuan në fillim fare, ishin të sapo zbritur në Tiranë. Ata që u bashkuan, ata që formuan Krip Mjalcën. Pastaj kishte edhe shumë familje që ishin të sfiduar nga jeta, që nuk ishin rritur ëndrat e tyre prindrit, dhe ne përfunduam deri ke fëmijët që dal nga dal u rritën. Unë mendoj që ata patën një fat shumë të madh, që filloi që nga prindrit e tyre, pastaj që nga dëshirat e tyre, dhe kush më shumë e kush më pak fillonin të avancionin. Dhe pastaj erdhi ajo që u quhet kompania e Krip Mjalcëve. Pra ishte një bashkëjetesë. Më duhet të themi një ndryshim shumë të madh, që tashmë kolegët tanë, në mos edhe miqtë që kam unë, si Klea Huta, kanë vështirësira shumë të mëdhaja. Për shembull, atëherë prindrit të shtunë të diel me zi e prisnin të vinin në kurs. Tani të shtunë të diel me zi presin të ikin nga Tirana për të shkuar nëpër plazhe ose nëpër udhëtime fundjavore. Kështu që kanë ndryshuar kohët. Ndërkohë, kanë qenë disa emra të aktorëve që ti ke pasur te Krip Mjalca që
janë sot eksajtike pjesë të tregut shqiptarë. Për shumë Ori Biqi, ka qënë... Engjina Sufi... Alex e Ita i ka qënë nga fundi që e ka marë, po i pari i fare që ka është të bëj famshëm, që ne e morëm atere në fillimet e mija, unë kam qënë me Alfred Trebic që apëm këtë loj qëndre, ka qënë Nik Gjelilej. Niku ka qënë dhe ju? No, studenti parë. Opresor, si thua, ja, vleta vazhdoj këtë rruguna, pa ja, të shkjen të rezimë. Opresor, më ka ardhë një ofertë, është një film që bëj 1 milion euro, si thua, të shkoja, a jenë të rezimë, a i ka përshtybje, Niku, më shumë donde motivim, nuk është se ishte në dilemë. Pra, do më thënë, ishte dhe ideal i mençur, por që e donde këtë lëgjë. Dhe mbaj mençë që kemi bërë takim këtu ke Millennium, e kam thënë, e, jenë të rezi, një film që bërë 1 milion euro, në këtë moment që flasim neve. Dhe ti thua, si thua, të shkoj, apo mos të shkoj, dhe shka, i që nga meni. Kështu që ka njërës që kanë ecur edhe jo për, si thua, për fatë me që ishe me ne, sepse ishe dëshira atyre, talenti tyre që solik e dyre tona, por që kanë ecur goxha. Ori gjithashtu, kanë kaluar dhe shumë të tjere, këngëtarë të tjere. Kisi Tola, është një vajzë e cila ka kaluar për mes krip mjaldzëve. Dijo, po përmëndim disa dhe profesionës që unë mendoj që është akoma një vakum shumë i madhë në Shqipëri, i cili kërkon një politikë zhvillimi, nuk kërkon vetëm idejnë e Leonard Bombajt, apo të Klesë, apo të dikujtë. Ka nevoj për një mbështetje qeveritare. Bëhet fjalë për shkollat e arteve performuese. Këtu të gjithë studiojnë veç e veç, njëri aktrimin, tjetëri baletin, tjetëri. Por, unë anglit akova shkollën që ishte Performing Arts School, ati ku studiojnë Rita Ora, Dua Lipa, pa e ta qëllimisht akova presidenten, qëndrova 3 ditë në atë shkollë, aty e kuptova që kujdesit të madhë. Por ama ka një mbështetje të një politike zhvilluese, se vetëm nuk e bëndot. Ti mund të kesh idera të mrekullueshme, ti mund të arrish edhe ta blesh librin, ti mund të marrësh me qira një vend, por që ti çosh këta larg do një bashkë, si thuash, kontribut. Ndërkohë me gjitha këto emra që ne përmendëm, si ke relatat sot? A janë ta mirënjohës, a bën ti takime, a dilni më për kafe apo mirupafshim Leonard mbaron Kripmjalcat? Jo, unë së pari do të jap një përgjigje çfarë thon ata vetë kur takohen të gjithë së bashku ose takohen me ne. Dhe kjo është, mendoj që është thelbi i gjithçka që po flasim. Ata thonë, fëmijëri që kemi kaluar, nuk mendoj se do të na jepte dikush tjetër, ashtu si që kemi kaluar. Një, kurse unë, reagimi im, kur takoj ata, është pikërisht kjo. I themë, që të gjithë dhe kur ju takoj, mbas shumë kosh, kam një loj pizkimi në zemër, një angth, do të mduke si ku më ka humbur fëmija në supermarketet dhe e gjeta. Pra, kjo është ndjesia, ata gjithmonë janë fëmijë neve. Sa do të rriten, sa do të jenë me fëmijë vetë të martuar, tashmë kene ata janë fëmijë, dhe unë i them, sa herë që doheni të ndjeni fëmijë, takohemi bashkë. Sa takimet bukura duhet jenë mbushura plot me kujtime. Ka plot, ka që kanë ardhur nga Amerika, profesor, ai është burr i madh, profesor, dhe çuditërisht ka po të njëjtën entuziazëm si dikur. Dhe unë aty ndjehet vetja tamam si babi që i ka humbë çunin në supermarket. Dhe kështu e kam artikuluar të njëjtën ndjesi. Kështu që takimet edhe miqësirat i kanë pothuajse me të gjithë njësoj. Nuk unë pranoj, sido që të jenë zgjedhjet e njerëzve në jetë, por nuk është se kemi probleme. Jo, ndoshta dikush ka dilemat e veta në jetë, kanë bërë zgjedhjen e dur apo jo, por kjo nuk do thotë se ka lidhje me neve. Po. E ke menduar më vonë, duke qenë se pati gjithë atë sukses, duke menduar edhe nevojën që ka komplet arti shqiptar për këto ide të reja, e ke menduar një rikthim të mundshëm të atij formati ose një formatit ngjashëm? Unë artikulova që një ide po supasua me një politikë zhvillimi shtetëror, ndoshta ka ndryshuar gjërat. Po ka ndryshuar dhe jo më larg se 2-3 vjet, në mos 4 fiks fare. Unë të gjithë identime e kam trokitur në Ministrinë e Arsimit që të hapesh e një deg e artit performues, pra që ti të studiosh, Ormina, jo vetëm aktrimin, ose jo vetëm dancing, ose vetëm instrumentin, por të treja së bashku, do më ti të studiosh edhe kanton, edhe dancing, edhe aktrimin, dhe ti në fund fare del një multitalent. Pastaj suksesi varet edhe nga fati, varet edhe nga kontributi jot personal. Këtë kërkesë e kam bërë prej kosh, nuk kam turp të ruaj sekrete, përgjigja ka qenë institucioni interesuar akoma nuk ka një opinion të artikuluar,
Në këto janë kështu përgjigje shumë të stërhojë, diplomatike të stërhojë, që as hap, as hup, edhe gjëra që me sa duket vura re që duesh e një dorë vendim marse nga lartë. Edhe shikoj që janë kanë ngelur paka shumë. Për mua, si nardi, kontributin tim do të ebja me knajsin më të madhe drejt një shkollet të ardheve performuese, ku fëmijet janë të talentuar në gjithë botën njësoj. Madje do thoja, Shqipëria me zhvillimet e veta, por edhe me natyrën e saj gjeografike, jemi të super të talentuar për me bo një Hollywood. Jemi të talentuar, të lahtarshëm. Ska shqiptar që çdo mëngjes nuk ka një rol të ri në jetën e vetë. Kështu që është super aktor. Vërtet. Ndërkohë vetë si Leonard, të gjitha projekteve që ti ke marrë pjesë, qoftë si aktor, si regjisor, si skenarist, cilëson ti si një projekt identifikues të jetës tënde? Ndoshta mund mos ke qenë më i suksesshëm, po mund të ketë qenë ai që ti ke pas lidhje më të fortë shpirtërore, një arritje. Për fat nuk ma quen të pasuksesshëm, por për fat çdo gjë që bëj nga mbrapa më thon më suksesshme ka qenë ajo, kjo Naca një jetë që ka qenë musical i parë që unë e bëra në kaosin e frymëzimit tim. Dhe kur them kaos i frymëzimit, nuk e dija se ç'ishte muzikali. Dhe unë bëja ato gjëra që shikoja në MTV, por ama i lidha me histori dhe padashe po krijoja atë që quhet musical. Dhe quhet kjo Naca një jetë që është bërë ke piramida, me Sander Gjokën që këndon aty, Ilir Abdyli ka qenë ai balerini, pra domethënë ti ka aktrim, dance, këngë. Dhe këtu më kanë identifikuar dhe identifikohem sot e kësaj dite që më thonë Leonardo, atë që ke bërë atëherë nuk është bërë më tjetër. Që nuk është bërë më tjetër nuk do të thotë se nuk ka talente. Problemi është që do një martirizim të madh për të arritur, do një dashuri të madhe të çastit, të momentit të hidhesh dhe ta bësh. Por që sot mendoj ka copëza të tilla, por gjithsesi. Kjo është pjesa që mua më kanë identifikuar, do më thënë që Nardi aty ka qenë regjisor, aktor, këngëtar, tekst shkrues, skenarist absolutisht, me Gens Pulahën e paharuar, i cili ndroi jetën një moshë shumë të re. Pra kjo ka qenë identifikimi që mua më ruan. Pra, muzikën e dua fort dhe muzikën kam përshtypjen në mendjen time fëminore, edhe tani mund të them që s'ka burr nëne që mua të më mbushin mendjen e bëj apo se bëj dot. Domethënë, them kjo gjë, sidomos në muzikë, muzikën ta fus në aktrim e fus me shumë talent. E vërtet. Ndërkohë ke disa projekte që janë në zhvillim e sipër, që po merresh, kemi parë që para pak muajsh ke postuar edhe foto nga xhirimet e Njerëz dhe Fate, rikthimit të filmit. I marrim me radhë të gjitha. Atëherë po fillojm që nga Njerëz dhe Fate. Njerëz dhe Fate janë miq, koleg, të cilët janë në përleshje të përditshme, jo vetëm për betejë artistike, por edhe për betejë financiare. Dhe unë duke ditur që vetë jam në rrugëtim të tillë, dhe gjë e parë që bëra ishte një telefonat që u bë grupit të xhirimit, i thash çuna, në qoftë se keni nevojë për një njerëz i cili t'ju vi, thash çuna, t'ju xhiroj pa lek, pa gjë fare, thash çuna, se unë e di që është një tmerr aty ku xhironi. Po pse kaq i lirë më Leonard Bombay, pse? Po sepse e kam pjesë të personalitetit tim dhe besoj që nuk është e imja vetën, që një pjesë e jetës sonë duhet të jetë edhe kontribut social, do të jetë edhe një kontribut për të tjerët. Pra, jo çdo gjë që bëjmë neve do të jetë e paguar. Absolutisht duhet të kërkosh çdo monedh që ti meriton, por ka momente që të gjithë për njëri tjetrin kemi kohë. Dhe unë mund të them që ata nuk është se fituan një aktor i cili interpretoi në filmin e tyre, por unë kam përshtypjen që gjithë ajo ditë ata kanë pas një terapi dhe një çlirim të jashtëzakonshëm. Pas ka njerëz që na vikan. Kjo ka qenë lajmi dhe unë për këtë vajta më tepër. Dhe bukura ishte që sfushonin duke më dhënë pistolet qëllok këtu e brava gjithë ato njerëz në për rol polici më duk mua apo? Po polici e kishin dhe unë i thash ore dhe unë s'kisha menduar kurrë në jetën time të vishesha polic. Jo, e bëjmë civil, ne mos kemi rakti. Por gjithsesi, domethënë me Papa Dimitri Production, me Benin, që ishte producer, domethënë au takum dhe ishte experience disa ditore, por ishte adrenalin, aty shikoje luftën, shikoje përleshin për ta mbijetuar dhe vërtet që ja kanë dalë. Pjesa tjetër pasaj që duhet të kalojmë ti marrë me radhë.
Unë jam në një projekt filmi vetë që lidhet edhe me kontributin që bëra. Është patjetër që duhet të bërë. Një shqiponjë e cila fluturon larg, patjetër do të shkëfusi nga vetja edhe cop mishi për të ushqyer atë që ka si për vetes vet, flatrave të veta. Kështu që edhe unë patjetër në këtë lloj futurimi patjetër duhet të kisha edhe një pjesë sakrifice personale. Në filmin që po bëjmë, bëhet fjalë për një film që unë konsideroj siç përmendëm tani suksesi më i madh. Unë këtë e konsideroj në veten time, është akoma private, si opinion, është tmerri më i bukur i im në jetën time, karrierën time. Domethënë, unë mendoj që kjo është ajo që unë do doja të bëja në jetën time dhe nuk do doja të ikja pa e bërë këtë. Sepse brenda nuk ka vetëm energji, dëshirë dhe eksperiencë, por brenda ka edhe dedikim, ka brenda edhe një fillon rrënja e saj ka të bëjë me një mirënjohje që duhet i kemi shumë njerëzve që kemi gjallë mes nesh, të cilët janë të famshëm. Vetëm bashkë me këtë duhet të them edhe këtë që Romina jemi një komb, jemi një shoqëri, sidomos ne shqiptarët që vetëm njerëzit kur vdesin kujtohemi për ta. Madje më duhet të them një shprehje që ka qenë gjithmonë motiv edhe humor në projektin tim. Këtu të mbulojnë një herë dhe pasaj të zbulojnë. Kështu që neve duhet të përpiqemi të bëjmë pjesë ata që njerëzit pa mbuluar, do të neve ti kemi të zbuluar, të deklaruar. Dhe ky film për mua është një aktivitet shumë i madh, është një udhtim shumë i madh sepse është e para. Në histori një herë bëhet fjalë për 80 vjet jetë, për tre epoka: lufta, komunizmi, demokracia. Sa i përket njerëzve që marrin pjesë në film janë jo pak, janë gati 60 aktorë me ngjyrat e tyre. Sa i përket gjeografisë bashkëpunimit të Shqipëri, Amerikë. Ju keni filluar xhirimet që? Jo, jemi akoma në fazën, sapo ka mbaruar fazën e zhvillimit që konsiderohet faza ku do të ndemi gjetur grupi kush po mendojnë që do ta çojmë deri në fund. Skenarin sapo përfunduam një proces jashtëzakonisht rëndësishëm për mua, ishte shkolla e parë për ta formëzuar, për ta edituar në Hollywood nga një ekspert jashtëzakonisht, Robert Netterman, i cili punoi me ne dhe sigurisht që kishte kosto të llahtashme që po këto i pagoi komuniteti shqiptaro-amerikan në New York. Pra më desh që të bëja dhe takim me këta ati bindjat, mërja parat i thosha dërgoja një zotëris. A bindën ka shlet shqiptare që të nxjerrin lekun edhe për të kontribuar në jetën artistike të Shqipëris? Të ndihmoj ty dhe audiencën që ta kuptoj më mirë është kjo. Unë nuk i drejtojmë tjetit të lutëm dua para. Unë drejtojmë në këtë mënyrë. Do më thonë, aty tek ty dhe këtu tek unë, po shkëmbe tona është një pasuri kombëtare, që ke xhepi jo dhe ke xhepi im, duhet të nxjerrim sa gjëra që t'i vëmë për një gjë të përbashkët. Pra kjo gjë mua nuk më bën që unë të kem pozicionin e njeriu që lutet. Pra është pozicioni i një përgjegjësie sociale. Ajo që ndodh pas e më pas është tjetri ka të drejtën absolute të monitoroj, të verifikoj sa e ndershme, sa e sinqert është kjo ofertë. Dhe kur shikon pasaj që ti pasohesh nga njerëz që quhen ambasadorë, që mbrojnë filmin tënd, projektin tënd, të cilët janë personalitete, atëherë dal nga dal ti ke krijuar artin e bindjes. Pasaj se sa jep njëri, sa jep tjetri, formula që unë kam caktuar është kjo: në qoftë se dikush nuk jep fare, nuk ka të drejtë Leonardi ti ngelet hatri, sepse vajta unë që jo prishe gjumin dhe rehatin. Ndërsa çdo kush tek neve, minimumi që mund t'i japi është të shpërndaj një fjalë, ku bëhet fjala për një gjë e cila na shërben të tërëve. Por unë jam pikërisht në atë moment ku shpirti, truri, trupi ma thot që jam në një rrugëtim që i përket të tërëve, përfaqëson të tërë, ku secili duhet të jetë pjesëmarrës. Dhe mendoj që jam pikërisht në këtë rrugëtim dhe po e arrin pak a shumë, si thua, suksesin e vet. Dal nga dal, është rrugëtimi i gjatë. Ndërkohë sa i përket filmit, historinë ti e tregove paksa, po castin, kemi ndonjë emër që mund ta ndash me ne në këtë moment? Casting është i qartë, po thuaj se gjysmë për gjysmë në mendjen time, po nuk do doja të abuzoja. Sepse përderisa unë nuk kam akoma lekët e mbaruara, të gjitha të plotësuara, unë nuk kam se si t'i them tjetrit. Kam ty në mend dhe tjetri thotë fal, po sa do marr unë. Kështu që unë nuk dua të nxitoj, dua të nxitoj bashkë me të tërë paketën për të shkuar ke të tjerët. Mendoj që ja blen kjo. Ajsa studiova edhe në Kanada për master në produksion filmi. Dy gjëra që pash ishin këto që kasi
aktorët shqiptar janë të mrekullueshëm, muzika, sidomos motivet që flejnë gjumë në shpirtin dhe në veshët e shqiptarëve është e jashtëzakonshme, fantastike. Këto për shkakun mendoj që janë pika shumë të forta. Dhe emra nuk është se mund të them, do të mund të them më duhet të përmend disa nga ambasadorët e filmit që morën përsipër ta mbështesin këtë pasi e morën vesh se për çfarë bëhet fjalë, që nga ish presidenti i Shqipërisë, Bamir Topi, Robert Ndrenika, që ka thënë një shprehje që mua më emocionoi dhe më përloti në një film të tillë, tha un vi tha qoftë edhe figurant. Që ajo ishte një thënie shumë e mençur e atij njeriu. Alfred Trebicka, Agron Lakaj, Klea Huta, Florian Binaj, Viktor Zhusi, të gjithë ta janë ata që u bën ambasadorët e parë. Por sa njerëz më kanë ndihmuar rrugës që u bën kontribues, edhe ata padashi quhen ambasadorët filmit. Ashtu si ishte edhe producenti amerikan që takuam me të tjerë bashkëshortja vetë. Leonard, ndihesh ti realizuar nga ana artistike, se s'po mërmend pjesën familjare, se duket qartë që je mos e ndërzi nga kjo pjesë. Po sa i përket anës artistike, në gjitha projektet që ke bërë, të suksesshme apo jo, po kryesisht suksesshme, ke diçka që përveç këtij filmi ke një projekcion të ndin për të ardhmen që unë nuk e lë këtë gjë pa bërë dhe këtë të fundit dhe pastaj ky ishte? Unë sa po e artikulova, pra filmi për mua është merri më i bukur artistik i imi, pra i cili mua më kompleton në të gjithë qenien time. Duke filluar si qytetar, duke filluar si artist, duke filluar edhe si producent i themi. Mendoj që sa i përket profilit tim, si Leonard, unë mendoj që e kam të realizuar veten time, pra dihet, njihem me pjesët e mia të veçanta se kush jam. Po të kthesh kokën mbrapa dhe të shikosh atë që quhet sirtaret e veprave, mendoj që duhet mbushur akoma. Kjo është ajo që kur artikulon kështu mendojnë që mbas këtij filmi Leonardi do reatohet dhe do thotë kjo ishte tani vazhdoni ju të tjerë, por jo. Ja të ta them unë, zbrita në New York. Kur po kalonim këtë sfidë të këtij filmi, më njëherë pa pikën e turbit filloi flisje për projekte të tjera të ardhshme. Edhe më thoshte mua, po mbaro këtë një herë. Kështu që kjo është e bukur e jetës vetë. Do të thonë universi është kaq i madh, ne jemi kaq të vështirë, mjafton të ecim dhe të surprizojmë veten tonë, por minimumi të bashkëjetojmë me të tjerët, pastaj shikon të tjera gjëra, nuk ndalon kurrë. Kjo e bën jetën shumë interesante dhe më lejo të guxoj të them në këtë intervistë ekskluzivisht, nuk besoj dhe nuk do të doja kurrë në jetën time të dilja në pension. Nuk jam nga ata lloj njerëzish që kam qejf që të rehatohem. Jo. Dhe na vjen shumë mirë se të duam aktiv, duam të shohim të gjitha projektet e tua. Ndërkohë, ti e di që në çdo intervistë ka edhe pyetje që ndoshta nuk do të pëlqejnë shumë, po e zgjidh ti të përgjigjesh apo jo. Ke pasur momente të vështira në karrierën tënde, qoftë edhe nga ana mediatike. Të janë drejtuar shumë pyetje, janë hedhur shumë aludime, ke pasur procese gjyqësore. Si ka kaluar ajo periudhë, si e kujton tani të bezdis momentin që ty njerëzit ende të pyesin për këtë gjë, ndonë se e pashmangshme? Përgjigjen unë asaj e kam dhënë me një libër. Madje kur ka qenë historia që ndodhi, thash okay, kur të tjerët kishin mundësin të drejtonin çdo lloj gazete me thashë themet e tyre për shitje, okay, thash atëherë unë po them versionin tim të vërtetës dhe bëra një libër. Problemi ishte që në fund para thanë një sekondë se gazetat harrohen mas rreditës, por libri ngel. Kështu që në një farë mënyre unë e thash dhe e dorëzova. Sa i përket të gjithë historisë ta përmbledhësh me një fjali të vetme, ajo që mua më të rëmbi ishte se si një talent kërkon të përdori talentin e vetë, të më dhënë në funksion të krimit, të më dhënë të historive që u pasuan. Por fundi të fara ishte një gjë që kur jemi këthyrë miqve, kolegve, familjarve, dhe gjithë dhe qarë kemi thënë 95% jemi të rëmbur kotë, sepse shdo gjë ka qënë e qartë që është të fillim. Dijesh se kush ishte kundra kujt dhe kush donë të qfarë. E rëndësishme ishte që unë nuk mora pozicion e njeriu të bëja të njëjtën gjë që bënin të tjerët, duke varur, duke shkruar nëpër media çfarë donin. Unë ndoqja vetëm rrugën e drejtësisë sepse kisha tjetër drejtim, dhe ndërkohë të vërtetën nuk e vendoste as pala kundështare, as pala Leonardit, por është një palë në mes
që ishin tre gjykata të cilat në fund fare dhanë të njëjtin vendim, dhanë dënim ku të gjithë së bashku, do në këto nuk u thanë shumë në media, morën një dënim prej 12 vjetësh, burg, të cilat u shndëruan në mënyrat të tjera, por që nuk është se mua më kanë shqetësuar. Ka keni rëfyer së bashku? Edhe tani kur më pyesi nuk është se më shqetëson. Puna është që jam i kujdesshëm mos jap orekse të tjerëve për me hap, do të thonë, nuk dua. Them okay, di çka? Lexo librin tim në emër të Atit, të Bijes dhe Shpirtit të Zbathur, dhe unë mund të them që është një film që lexohet brenda 4-5 orëve. Aty pastaj gjykon si të duash, sepse në libër je edhe ti bashkëautor. Në fakt, në intervistë, kur ke qenë së bashku me bashkëshorten, kene rëfyër që në momentin që ka ndodhur e gjithë kjo gjë, bashkëshorja ka qenë në muajnë në nëntë të shtatë zënisë. Po? Periodë gjatë problematike, për shëndetin e staj, për e curin, besoj që këtu duhet ke qenë thelbi gjithë gjësë që ndodhit, paktën për... Po kishtë edhe rasësirat të tila, që bashkëshorja nuk ishte këtu, të më thënë, unë isha i kujdeshëm që deri sa lindi, dhe më dhënë të mos ta mërë të versi. Sepse ishte larkë, nuk si a i udhëtoj për në Kanada, që të bënd të lindi në Kanada me vajzën. Pastaj, gjërat rodhen në mënyrën e vetë, kam përshtypjen që e di kush është gjykatës i më mirë, koha. Edhe ma thanë, edhe atere ma thanë, lëre se koha është ajo që do gjykojë ty, të tjerët, edhe të gjithë neve rreth e qarën. Koha në jetë gjatësi, duke e surë dhe nga dalit të regonë kush është ku, kash, dhe bënë qëfarë. Dhe me këto i vulloset të gjitha. Leonard, unë të falenderoj shumë për sinceritetin, për mirëpritjen e gjitho pyetjeve, për rëfimin e bukur dhe të detajuar që bërë për jetën tënde dhe të uroj shumë suksese. Ne do na kesh gjithmonë admirues të artit që ti bën dhe mezi presim ato idetë tua të reja dhe ti jemi gjithmonë aty për ti parë, për ti mbështetur. Atëherë me lejo të mbyll duke hapur prap një deri që këtë votës këtë fare. Së pare njëriu ka një detyrim ndaj vëmendjes publike. Dhe ky është një detyrim shumë i madh. Qoftë imi, qoftë i shumë të tjerëve, që pasohet me pyetje, qëfar ore i kësi zgjoj këtyre unë që më këta më kërkoka në intervist? Atër kjo sigurisht që ka të bëjë dhe mirë i shikim të brëndë që vetës tënde. Atër që të shpas kemi gjëra për të ndarë me audiencen. Mund më duhet të them që gjërat që po bëjë këtë moment jam akoma në fazën i galerie, por mendoj që shumë shpejt do të kemi të reja. Një derë të voskër që doja të hapja ishte jo më larkë se sa 2-3 muaj, neve këtu tentuam të bënim një rekord botëror Guinness, i cili nuk u bë. Dhe ajo që mua më ndihmoj shumë ishte çfarë mësova pse s'u bë. Dhe tashmë duke ditur arsyet pse nuk e arritëm, dhe cilat janë edhe zgjidhjet, më bëjnë që të jem në tashmë një komunikim intensiv publik, institucional, shtetëror, sepse... Kemi plot probleme që ndërthurim dhe ingatrojme njëri tjetit në përkamp. Pra, gjithë shka të mirë të mrekullueshme, ne kemi rreth e qargë vetes, por është e pa montuar dhe duke i prishur pun njëri tjetit. Kështu që do vetëm një kujdes shumë të madhë, qëtësi shumë të madhe, një, si thuash, një të shmënduri të këthjelët dhe të qetë. Pra, ti jesh i shmendur, po ti jesh i qetë fare në atë gjë që bën. Shmendur, por i qetë. Dhe kështu e mbylli me Leonard Bombay. Mirupafshim.